Këto ditë në Shtetet e Bashkuara ndodhet për një vizitë drejtuesi i strukturës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar apo SPAK-ut Arben Kraja, shoqëruar nga prokurori posaçëm Vladimir Mara dhe drejtoresha e byrosë kombëtare të hetimit Aida Veizaj. Ata janë takuar me zyrtarë të departamentit shtetit, atit të drejtësisë, byrosë federale të hetimit, agjencisë amerikane të luftës kundër drogave, si dhe institucionet të tjera amerikane të zbatimit të ligjit. Qëllimi i vizitës mes së tjerash është forcimi i bashkëpunimit të SPAK-ut me institucionet amerikane të zbatimit të ligjit, me synim rritjen e intensitetit të ushtrimit të ndjekjes penale ndaj krimit organizuar, korrupsionit, pastrimit parave dhe konfiskimit pronave kriminale në Shqipëri. Zotin Kraja e kemi ftuar në studio për një intervistë. Përshëndetje zoti Kraja, mirë se erdhët. Mirësevgjeta. Faleminderit për ftesën. Zoti Kraja, çfarë të reja është do të sjellë ky forcim i bashkëpunimit? Çfarë ka konkrete në këtë drejtim? Ne jemi këtu që nga dita hënë, ashtu siç e thatë ju me drejt, një përfaqësi e përbërë nga unë si drejtues, drejtoria e Byrosë Kombëtare të Hetimit dhe një prokuror i prokurisë posaçme, dhe kemi zhvilluar takime me institucionet e larta të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, në Departamentin e Shtetit, Departamentin e Drejtësisë, në FBI, në DEA apo strukturat e tjera të zbatimit të ligjit. Qëllimi i vizitës ishte që para të prezantojmë punën e SPAK deri tani, pra çfarë kemi bërë, ku kemi arritur. Dhe dytat vendosim dhe piketat e bashkëpunimit për të ardhmen në kuptimin e strategjisë si të zhvillohet kjo institucion. Në të gjithë takimet dhe përfullim me të gjithë bashkëbisedusit, arritëm një konkluzion të përbashkët, që ky projekt i filluar, që është një projekt i guximshëm, duhet vazhduar dhe duhet qohet deri në fund. Është një projekt i filluar nga shteti shqiptar, në bashkëpunim me shtetet e fuqishme të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, për krimin e SPAK-ut po flas. Dhe në këto kushte duhet vazhdojmë shtetja për ta konsoliduar edhe më shumë dhe për të vazhduar punën si strukturë për të dhënë rezultatet e pritshme, për cilës është ngritur. Zoti Kraja, gjatë periudhës që ju ndodheni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një grup senatorësh amerikan nga të dyja krahas apo e njoftuan dhe lajmin më herët gjatë këtij emisioni informativ, paraqitën një projekt ligji i cili synon që të luftojë korrupsionin në vendet e Ballkanit perëndimor nëpërmjet një hartimi të një legjislacioni të posaçëm mbi sanksionet që Uashingtoni ka vendosur ndaj atyre që kërcënojnë stabilitetin dhe paqen në këtë rajon. Në Shqipëri ndaj një sër figurash politike, ku më i larti është ish kryeministri Sali Berisha, janë vendosur sanksione për korrupsion domethënës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duket sikur në këtë aspekt perëndimi po bën më shumë se sa autoritetet shqiptare. Cila është përgjegjësia në këtë rast e SPAK-ut? Çfarë do të bëni ju pas këtij momenti? Do të ketë një hetim mbi këtë çështje? Problemi i korrupsionit në Shqipëri, por edhe në Ballkan patjetër është një problem shumë shqetësues. Është mungesa ndëshkueshmërisë, së zyrtarëve të lartë të cilët kanë qenë përfshirë në elemente korrupsioni, dhe si rezultat i kësaj shqetësimi në Shqipëri është bërë një reformë, është krijuar një strukturë e re, ka ndryshuar shumë ligje dhe kemi dy vjet e gjysmë që punojmë kryesisht për ngritjen dhe konsolidimin e strukturës dhe për arritjen e rezultateve konkrete. Pa diskutim që ne bashkëpunojmë me gjitha strukturat homologe, qoftë edhe jashtë vendit, për të luftuar këtë fenomen. Ne kishim një takim me koordinatorin global kundër korrupsionit, i emëruar tashmë kohët e fundit nga sekretari Blinken në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shkëmbyme të thosh mendimin lidhe me nevojën për të arritur edhe më shumë luftën kundër korrupsionit. Pjesa e SPAK-ut pastaj pa diskutim është pjesa e hetimit të çështjeve penale. Çështje penale SPAK-u ka shumë në hetim, të bëra publike edhe që nuk janë bërë publike, sepse kështu është hetimi. Dhe ne jemi të vendosur që për të gjitha rastet që kemi çështje penale në hetim apo raste për të që përfshin zyrtarë të lartë, kushdo që janë ato, të shkojmë deri në fund për të sqaruar çfarë ka ndodhur dhe për të vënë para përgjegjësisë kur provohet vepra penale. Cila është sfida më e madhe që keni ju në këtë aspekt për të hetuar çështjet? Sfida më e madhe deri tash ka qenë mungesa e plotë strukturës. Ne vetëm muajin e kaluar u arrit të u formua byroja kombëtare e hetimit me numrin e nevojshëm të hetuesve dhe mbi ngarkesa e madhe me çështje penale të cilat kishin prokurorët e SPAK-ut. Megjithatë gradualisht ne kemi tejkaluar këtë dhe hap pas hapi kemi filluar dhe kemi dhënë edhe rezultate konkrete. Janë bërë tashmë publike ushtrime qoftë dënime penale por edhe ushtrime ndjeke penale ndaj zyrtarëve të lartë për korrupsion, pasojmë parash apo shpërdorim me abuzim me detyrën. Zoti Kraja, le të ndalemi konkretisht në disa prej çështjeve më të debatuara në Shqipëri, të cilat ju po jetoni. Çështja e inceneratorëve për shembull. Ju keni vënë në sekuestro dy impiantet në Elbasan dhe në Fier, janë paraqitur prova të shumta dhe janë publikuar gjithaq për impiantin e Tiranës. Ku janë hetimet lidhur me këtë çështje? Çfarë duhet bëjmë më shumë SPAK-u në këtë drejtim? Çështja e inceneratorëve është një çështje shumë komplekse, sepse janë përfshirë shumë institucione shqiptare të cilat kanë qenë pjesë e këtij aktiviteti,
Po kështu edhe është një volum I madh pune për të sqaruar çfarë ka ndodhur. Ne kemi tre hetime për tre çështje penale për secilin nga inceneratorët, Elbasanin, Firin dhe Tiranën. Për dy faret, pra Elbasanin dhe Firin, ne kemi arritur disa konkluzione paraprake, kemi bërë njoftime që tashmë I dini sepse janë bërë publike. Kemi ngritur përgjegjësi penale disa persona, përfshirë zyrtarët të lartë të shtetit shqiptar. Por hetimet vazhdojnë dhe për inceneratorin e Tiranës patjetër do vazhdojmë deri në fund për të sqaruar çfarë ka ndodhur, nëse ka përgjegjësi penale kush ka dhe do përgjigjet kushdo që të ketë shkelur ligjin. Si e shpjegoni juve faktin që pronarët e kompanive që administronin impiantet e trajtimit të mbetjeve arritën të largoheshin përpara se të dilnin urdhër arrestet? Kjo është çështje që është hetimi që duhet sqaruar, por problemi është janë qytetarët e lirë dhe në mënyrë deri në momentin që del një mas sigurimi nga gjykata, njerëzit lëvizin lirshëm. Dhe mund të jenë edhe jashtë vendit, mund të jenë edhe diku tjetër. Dhe nganjëherë kur kërkohen nuk arrijnë të kapen dorë sepse fshihen. Është pjesë e hetimit kjo, por rëndësishme është që kjo nuk pengon që ne të vazhdojmë hetimet, sepse në fund fundit në Shqipëri ndjeja penale ushtrohet edhe në mungesë të personit dhe ka edhe vendim gjyqësor përfundimtar në mungesë të tij. Kushdo që tjetër ai. Zoti Kraja, për një kohë të gjatë ju keni nisur hetime për disa nga koncensionet në shëndetësi, sterilizim, check-up apo koncensionet e laboratorëve. Po me këto dosje çfarë po ndodh? Po punohet intensivisht, sidomos tash që është plotësuar numri hetuesve të bërës kombëtare të hetimit me të gjitha këto dosje për të mbledhur provat e nevojshme dhe për të sqaruar siç thash edhe për rrethanat e ndodhjes se çfarë ka ndodhur dhe ka përgjegjësi njeria apo nuk ka përgjegjësi dhe ai që ka do përgjigjet para ligjit, kushdo që tjetër. Nga opozita, Zoti Kraja, ka kritika ndaj SPAK-ut se nuk po veprohet ndaj politikanëve të lartë. Nga ana tjetër kemi parë kryeministrin që ka përmendur faktin sipas tij se ju po godisni vetëm majtas. A e vë kjo institucionin që ju drejtoni në një lloj trysnie politike? Ne veprojmë bazuar në ligje gjithmonë, pa tjetër, opinioni publik ka të drejtën e tij të shprehet, partitë politike po ashtu. Dhe se cili shpresë si mas interesit e ti. Problemi është që duhet jemi të nërgjeshëm që ne nuk veprojmë me bas të një listët saktuar, apo me bas të një kudion rallët të saktuar, ne veprojmë bas provës që administrohet nga hetimi, për ato dosje penale që ne I kemi, dhe pasaj kur arrijet që provohet fajësia dikuj, marim masa për të dërguar për gjykim. Kjo është puna jonë. Ajo që ne kemi rëndë dakord gjithë si grupë, pra prokuror është përfshirë dhe hetuesit e bërës kombëtare të hetimit, është që të rrim sa më larg këtyre opinioneve që shprehen, qoftë nga partitë politike apo në media të ndryshme, në lidhje me punën se çfarë duhet bëj apo çfarë nuk duhet bëj SPAK-u. Secili prej prokurorëve ka dosjet e tij përpara, është I pavarur për të pronosur për to, është I detyruar të mbledhë prova, të jap zgjidhje ligjore dhe rëndësishme është që të jetë I pavarur në vendimmarrje dhe të jetë objektiv në vendimmarrje. Përkthejmë një çështje e cila duket sikur ka ngjallur edhe disi kritika në opinion në Shqipëri. Rasti I goditjes së disa grupeve kriminale të rëndësishme. Sërish krerët e këtyre grupeve nuk u kapën, a nuk ishte dalja në media e deponimeve të Nureddin Dumanit një paralajmërim për ta që të largoheshin nga vendi? Ku e gjen veten SPAK-u në këtë gjë? Normalisht nuk është e mirë dhe nuk është e mirë për hetimin që të dalin në media deklarimet e personave se cilët janë pyetur, kushdo që janë ato. Por problemi është që proceset në Shqipëri kanë ca detyrime ligjore, sikur marrët një mas sigurimi, aktet I vijnë në dispozicion të gjithë pranë të panderëve, avokatëve të tyre, kalon në shumë duar, pra edhe nga herë është vështirë të kuptosh se nga rrjedh informacioni. Megjithatë, unë them edhe njëherë përsëri që pavarësisht asaj që ndodhi, apo ndodhe në raste tjera, se nuk është rasti vetëm që kanë dalë këtu tilla. Ne e kemi vazhduar ndjekjen penale, po punojmë intensivisht për të provuar edhe më shumë veprimtarinë kriminale të atyre grupeve që janë në rrezikshmëri shumë të lartë shoqërore, po vazhdojmë punojmë intensivisht. Dhe nuk ka asnjë problem fakti që për momentin nuk dikush prej tyre nuk është kapur. Ne vazhdojmë pa kufizim hetimin ndaj tyre. Zoti Kraja, sa të fuqishme janë grupet kriminale në Shqipëri? Shohim grupe kriminale që sjellin nga vendet e para drejt Shqipërisë, kemi parë kapjen e sasive të mëdha të drogës në portet e Durrësit, sa të fuqishme janë ato realisht. Kohët e fundit ne po vrejmë përfshirë gjithmonë më shumë të shtetasve shqiptare në aktivitete kriminale jashtë vendit, duke përfshirë sidomos në trafikun e drogave dhe duke u aktivizuar që në vendet e burimit, pra që në vendet e Amerikës së Jugut,
në garantimin e transportit pasaj nëpërmjet anije apo rrugëve të ndryshme detare drejt Europës perëndimore. Dhe ky është fenomen shqetësues patjetër, sepse jo thjesht për faktin sepse dëmton, po themi, jetën apo njerëzit që e përdorin këto droga në aty ku përdoren, por edhe për Shqipërinë ka pasoja. Një pjesë e mirë e parave të që rrjedhin nga aktivitet kriminal vijnë dhe investohen në Shqipëri. Në Shqipëri ndodhin shumë vrasje apo grabitje apo të dhunshme, ngjarje të dhunshme që lidhen me aktivitetin njerëzve ndaj të këtyre grupeve kriminale. Pra në një farë mënyrë ne jemi të përfshirë si shtet pa diskutim në pasojat që sjell ky aktivitet. Për këtë arsye jemi vendosur dhe kemi punuar shumë fort për të vendosur kontakte me të gjitha autoritetet e huaja që ne bashkëpunojmë në luftën kundër krimit të organizuar. Edhe takimet këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me një pjesë prej strukturës së zbatimit të ligjit ishin në këtë drejtim, që të vendosim kontakte, shkëmbejmë informacion dhe të punojmë gjithë së bashku për ta luftuar këtë fenomen.